Policia e Korçës arrestoi njërin prej autorëve të grabitjes së çiftit moshuarve në Durrës disa ditë më parë. Policia e Korçës arrestoi për llogarit policisë së Durrësit Erin Seferkolli, 30 vjeç nga Devolli. Ndërkohë është mësuar se ngjarja ka ndodhur rreth orës 3 në Shkallnur, ditë më parë kur tre persona me kapuç kanë vjedhur me dhunë banesën e me 77 vjeç. Gjatë grabitjes, autorët kanë lidhur me e dhe bashkëshorten e tij, 69 vjeçe, dhe ju kanë marrë një sasi parash rreth 100 milionë.